22 mars. Dyqani i karameleve të Satanit. Duke qenë se Krishti ka vuajtur për ne në mish, armatosuni edhe ju me të njëjtën mendje, sepse ai që ka vuajtur në mish, pushoi së mëkatuari. E parë e Pjetrit 4:1. Në fillim të huton. A iu desh Krishtit që të pushonte së mëkatuari? Jo, ai nuk bëri asnjë mëkat. E parë e Pjetrit 2:22. Pastaj të vjen. Kur armatosemi me mendimin që Krishti vuajti për ne, kuptojmë se kemi vdekur bashkë me të. Ai vetë i barti mëkatet tona në trupin e tij, mbi drurin e kryqit, që ne, të vdekur për mëkate, të rrojmë për drejtësi. E parë e Pjetrit 2:24. Kur vdesim me të, ne pushojmë së mëkatuari. Është njëlloj si te Romakëve 6, duke ditur këtë, se njeriu ynë i vjetër u kryqëzua me të, që trupi i mëkatit të shfuqizohet, që ne të mos i shërbejmë më mëkatit, sepse ai që ka vdekur është shfajësuar nga mëkati. Kështu edhe ju, llogariteni veten të vdekur për mëkatin, por të gjallë për Perëndinë në Krishtin Jezus. Romakëve 6, 6, 7 dhe 11. Perëndia thotë, armatosuni edhe ju me të njëjtën mendje. Pali thotë, llogariteni veten të vdekur. Arma e luftës sonë kundër mëkatit është kjo mendje, ky mendim. Kur tundimet e satanit të vijnë, për epsh apo vjedhje, për gënjeshtër apo lakmi, për smirë apo hakmarrje, për të ulur armët apo për t'u frikësuar, armatose veten me këtë mendim. Kur Zoti im vuajti dhe vdiq për të më çliruar nga mëkati, unë vdiqa për mëkatin. Kur Satani të thotë, pse t'i mohosh vetes kënaqësinë e epshit, pse të përballesh me këtë rrëmujë që thjesht mund ta anashkalosh duke gënjyer, pse të mos e ndash mendjen dhe ta marrësh atë luks të padëmshëm që e lakmon, pse të mos kërkosh drejtësi duke e kthyer me të njëjtin lëndim që përjetove. Atëherë përgjigju atij. Biri i Perëndisë vuajti, vuajti vërtet, për të më çliruar nga të mëkatuarit. Nuk besoj se ai vuajti për të më bërë të ndihem si mos më keq. Prandaj, ajo që ai bleu me vdekjen e tij, duhet të jetë më e mrekullueshme se kënaqësitë e mëkatit. Që kur i kam besuar atij, joshjet e tua nuk më bëjnë më për vete. Shporru, Satan, nuk më lëshon më goja lëng kur kaloj pranë dyqanit të karameleve të tua.